dhe bazë ushtarake, bazë shtervitjeu. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj në misionin pressing disa javë më parë ka folur për jetën e tij gjatë periudhës së luftës e deri në përfundimin e saj. Gjatë rrëfimit të tij për luftën, Haradinaj ka folur edhe për ish-komandantin e forcave të armatosura të Republikës së Kosovës, Tahir Zemajin. Ai ka thënë se kazermën e udhëhequr nga Tahir Zemaj në Prapaçan e ka përgatitur vet ai. Por në misionin DPT te Fidani, deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Armen Zemaj ka komentuar deklaratën e kryeministrit Haradinaj. E vërteta është ndryshe, domethënë. Cila është e vërteta? E vërteta është se kazermës në Prapaçan, jo, njësitë operative, ardha njësive operative ka një histori të veçantë, domethënë sepse janë njësitë e para operative që kanë qenë të shndruara në njësitë të rregullta në brigadën 134 dhe në dy brigada tjera, bërthamë që kanë qenë brigada 133 dhe 131. Dhe betimi që është dhënë me 21 qershor 1998 para ministrit mbrojtjes dhe komandantit Ahmet Krasniqi, ku është autorizu si komandant i këtyre njësive kolonel Tahir Zemaj për të hyrë në Kosovë, dhe më thonë, pengesat kanë filluar qysh në zbarkimin e tyre në Jasiq. Dhe më thonë, pikrisht, nga disa individ, një ndërta, ka qenë edhe kontakti i parë edhe i Ramush Haradinaj me Sali Veselin dhe disa të tjerë, të cilët nuk i kanë mirëprit, mirë, domethënë, dhe i kanë thonë nuk jeni të mirëpritur. Kjo është një zonë që kontrollohet prej neve dhe ju duhet të ktheheni kakaor. Kështu ka qenë. Insistimi ka qenë që ne kemi një komandë, kemi një strukturë, jemi të vendosur të ecim përpara dhe ka ndodhur edhe zbarkimi në brendësitë të Dugagjinit, siç është fshati Isniq, dhe pas andaj ka qenë fillimi i rregullimit e kazermës së Prapaçanit, por kazerma është rregulluar dhe ka funksionuar nën komandën e Tahir Zemaj. Masi kanë, domethënë po thonë se një askys ka dal këta dhe i ka thonë nuk keni më pritur në këtë pjesë. Po, këto domethënë fërkimet kanë ndodhur të parat aty, por vendosmëria e komandantit Zemaj dhe të tjerëve ka qenë që tecin, një njësi e kalon aty në Jasiq në Unik, që sot është njëri prej tyre është ministri i mbrojtjes, siç është Rustem Berisha Agim Ramadani, nën komandën e tij prap, dhe njësia tjetër që ka vazhduar në lugt e Baranit që ka qenë formimi. Kryeministri thot ndryshe, thotë kum pregadit, kum para pregadit të kazermën, në Prapaçan, ja kum dhënë telefonin tem satelitor, ju kum dhënë edhe armë në far formë, thotë se nuk kam pas as armë, as financa i patinon cullak, thotë në atë kohë. Po tash në këtë formë nuk e besoj, domethënë kjo nuk është sepse mënyra e shpjegimit edhe vetë kësa historie të kolonelit është vullosnë në dy librat e ti që i ka, mundësit infrastrukturës atë sa kanë qenë, normal që nuk kanë qenë nevojshme, por nuk ka pas ndonje ndim të këtil. Tash pëse mendoj që s'ka pas, sepse ju e dini prej, është edhe një rast tjetër, ku katër ushtarë të njësive operative kanë kalu për më shku përmes fshatit Glogjan, për më shkuar Jerzniqit, për më shkuar Muarmatos në Shqipëri, me prit grupet e tjera, prapë se prapë kanë ndodhë vetëm se kanë qenë të njësive të forkit, janë maltërtuë dhe një për tyre ka qenë edhe i plagosën, dhe më thonë, aty ku ka qenë komandant Ramush Haradinaj, dhe kjo nuk ka qenë, dhe më thonë, dim, po kjo ka qenë penges, deri në ata arritjen pas disa dite marveshjes, për një komandë të përbashkët ku komandant i rrafshit të Dugagjinit është caktuar Tahir Zemaj deri në funksion të tjetër dhe zhvillimet luftarake që kanë ndodhur, domethënë gjatë asaj kohe. Por nuk ka pas ndim, më shumë ka pas pengesë se sa ndim në momentin kur janë bashku, është dukur dhe ka qenë shpresë edhe për banorët e rrafshit të Dugagjinit që do të jetë një bashkim, ka pas një frymim ndryshe. Ajo marveshje është prish, kanë arë këta antarë të ashtu quajtur shtabit qëndrore, kanë prishat marveshje pas disa dite, oficerët e karierës i kanë caktu në përpozita dytësore, këta që ka kanë qenë me ta quaj me pseudonime, janë vendosë në pozita komanduse, edhe, do më thonë, nuk ka pas ndonje respektim për asaj marveshje. Po ashtu Haradinaj në rrëfimin e tij ka folur edhe për betejën e Logjës. Për këtë kryeministri ka thënë se ka marrë pjesë, edhe pse betejë e Logjës ka qenë betejë më e ashpër dhe më frontale. Për këtë Zemaj në DPT ka thënë se ish komandanti i ushtrisë shërimtare të Kosovës Ramush Haradinaj nuk ka marrë pjesë në betejën e Logjës. Te betejën e Logjës kryeministri deklarat në atë thotë që kam qenë thotë pjesëmarrës, thotë s'kam shkuar në mëngjes, po mbrohemi thotë deri në përfundimin e saj, kam qenë pjesë e betejës së Logjës. Armend, a ka qenë kryeministri ashtu që deklaron Zoti Haradinaj pjesë e betejës së Lozës në ditën
Ndoshta pas. Po thon referon aktyn e pyetje para syse mas asaj intervistës keni qenë mas një medium tjetër, kështu që shfrytëzoi kohën mas jeni këtu me fol pak a shumë për këto. Ju e ndëgjuat edhe protagonistët, domethënë kjo është betejë e logjës është zhvilluar domethënë në dy faza, është mëngjesi kur ka filluar zbarkimi i forcave serbe dhe është vrarë një fshatar i fshatit Lodz, kërkesa për intervenim, domethënë për ndihmë. Kërkesa është zbatu, janë nis dy grupe, domethënë dy batalione të caktuara dhe më vonë ka ardhur informacioni tjetër që ka nevojë për trupa shtesë. Në momentin kur ka ardhur informacioni për trupa shtesë, vet kolonel Tarzemaj si komandant të dhe brigade ka përgatitur batalione të tjera dhe ka zbarkuar domethënë në brendësi të fshatit, ka marrë informacione domethënë nga eprorët të cilët kanë qenë paraprakisht. Fatmirësisht deri atëherë nuk ka pas shumë humbje, ka pas vetëm humbje një ushtare, domethënë Enver Alajt, dhe bashkë me kolonelin Zeme kanë qenë edhe herojt sot që janë Saliçekaj, Rustem Bruçi, Lumni Surdulli me një batalion, dhe pas marrjes domethënë se cilat janë pozicionet dhe sulmet shumë agresive që kanë qenë të forcave serbe, atëherë nën komandën e tij Via, do më thonë, luftarake dhe Lodxha është qliruar tërsisht me fitore. Aty kanë rënë atë betejë dy oficerë, do më thonë, dy njerëz madhorë, Rustem Bruçi dhe Lumni Surdulli dhe ushtari Enver Alaj, por humbja në anën e forcave serbe ka qenë të merruse. Do më thonë, pas përfundimit të betejës, Lodxha, Via, luftarake deri në brëndësi, në afërsi të pejës, është dërzu të forcat shqiptare, të forcat të UÇK-s dhe të mbrojtës teritoriale, po pa pjesëmarrjen e Ramush Haradinajt të ti në këto aktivitete. Pa pjesëmarrje, po thoni se kryeministri nuk ka marrë pjesë në betejën e Lodzës. Sigurisht ka mujtë me shku ma vonë ose të nesëmën, po pasi që forcat serbe nuk kanë qenë, edhe sa për informimin e juve dhe freskimin e kujtesës historisë, nëse i pytni sot qytetarët e pejës, ata tregojnë më së miri se cila ka qenë lemeria e ushtrisë dhe policisë dhe e komunitetit ndoshta edhe serb në Pej. Deputeti i LDK-s ka thënë se Haradinaj mund të ketë shkuar atje pasi forcat serbe janë dëbuar nga Lodxha. Kam mbrëmje, thotë edhe ku marr pjesë, thotë në një kam shumë të marr, po s'pëdi prej qeverisë për kosh më afër këta prej atia prej këtij po thotë, a dikujt, po na aty në luftë jemi kanë për shërimin e Kosovës. Thotë kur shku juan më nxjes, thotë po mbrëmje, thotë ka pjesë e parë ditës nuk kam qenë, pas e kam bëjë unë realisht ka fundi ditës edhe disa të tjerë. Pas përfundimit, pas dërzimit, dhe më thonë që e ka dërzu kolonel Tarzema e forcave, dhe më thonë të mbrojtës teritoriale dhe njësive, kur mua nuk ka pas forca serbe. Kanë qenë, akoma, dhe më thonë, nuk kanë qenë edhe dërzimi trupa serb, dhe kujtes, derisa i kanë tërhek edhe disa pjestarë, në 2-3 prej tyre kanë qenë edhe komandanta me gradat larta në policinë edhe ushtrinë e Serbisë dhe tek atëherë ndoshta dikush ka mujt më shkuar. Ndoshta ka mujt dikush më shkuar, po. Po në betejën e Lozës sipas jush nuk ka marrë pjesë. Në betejën aktive, domethënë, prej fillimit edhe deri në fitore nuk ka qenë. Andaj ju e dini, domethënë, aktiviteti luftarak ka filluar edhe më vonë, domethënë, dhe Lodxha është një prej fshatrave vetëm në Kosovë, atë që quhet betejë e dytë që është rrafshuar, domethënë, dhe është sulmuar me aeroplan luftarak. Për shkak të asaj humbjes së madhe që kanë pasë forcat serbe me 6 dhe 7 korrek 1998. Pa i po thot pujim kohen? I kini dëshmitarë të gjallë, jenë oficerët, jenë luftarët, jenë fshatarët, jenë gjithë njerëzit, a i ka mujtë më shku, do më thonë, së më mojë, se s'ka mujtë më shku, mas i ka përfundu betejë, sepse ka qenë pjesë aktive e luftë, do më thonë, dhe ka marë pjesë edhe në veprime tjera luftarake, por nëse po flasim për këtë betejë, ullheqin, organizimin, fitoren, kjo i takon, do më thonë, një komandanti me ushtarë dhe oficerët e vetë dhe luftetarët e Lodxës që kanë qenë, ata që kanë qenë aty, së ka dhe disa se s'kanë qenë heqë, tash që flasin histori tjera, që kanë qenë për referi, ose kanë qenë atë ditë në Shqipëri, ose dikun tjetër, dhe tash përshka këtë përcaktimit politik, ka dhe inskenime dhe parafrazime, për e vërtetë është kjo dhe është një vërtetë që e ki gjdo vjetë në përvjetore, në përkujtime, e ki Faruk Gjemalin që është i plagosu në asaj beteje, e ki shtepijat bunker të serve, cilë di ka shfrytzu shtëria dhe policia Jugoslave, të shkatrura, hala flasin ato histori.
Zemaj po ashtu ka komentuar edhe një tjetër deklaratë të Haradinajt. Ai deklaron prap kryeministri thotë se janë largu nga betejë, thotë edhe kanë lënë një pjesë të armatimit të ekspozuar. Jo, s'është vetë. Ato akuza që kthehen. Kjo është shpifja më e madhe, domethënë edhe për balta që të ndërtuar. Që është shpifja më e madhe. Në ofenzivën e shtatorit, sepse kjo është ajo që keq përdoret dhe tentohet që të keq përdoret. Në ofenzivën e shtatorit, domethënë prej këtë rrafshit Dugaxhinit, janë mbledhë me mijë banor në zonën kur ka komandua koloneli Tahir Zemaj, rreth kazermës së Propaçanit. Dikun prej 80.000 dhe 120.000 banor civil nga rrafshi Dugaxhinit kanë qenë rreth kësaj zone, në për livadhe, në për fusha, me traktora, me batani, sidomos rreth Isniqit, Propaçanit, Dubovikit e zona tjera. Zona ku ka ullheq Ramushi, edhe këta, ka qenë nën forcat serbe, dhe me thonë, qysh në gusht të vitit 1998. Edhe një pjesë e ushtarëve ti, qoftë nga pjesa tjetër e për me reke se keqe, Junikit, Glëgjanit, edhe gjithë këta, kanë gjithë fjetje dhe ju kanë bashkan gjithë njësive që i ka ullheqë koloneli Tahir Zemaj. Më në momentin kur është kufizu zona e veprimit luftime dhe përshka këte të koncentrimit malë të banorve dhe kërkesës që ka qenë në atë kohë nga atashet ushtarak të ose bezë, dhe më thonë që janë me emër, me mbi emër, e ki librin që ka shkru ta zhvonë Wolfgang Kaufmann, ka qenë si përfaqësues, ku i ka bo edhe takimet e para, dhe më thonë, me kolonelin Tahir Zemaj, përshka këte të përgjësis ndaj banorve, kërkesa ka qenë që dalin që ne quim mi asfalt, dhe mos të ketë kërcënime dhe ajo që ka qenë që është ka qenë e përgatit në një masakrë, ndoshta ma e keqe dhe ma e madha ajo që ka qenë. Po thonë që ka kërkesë largimi për asoj pjesë, ka si kërkesë ose vetë. Absolutisht, ato janë fakte. E jo, dezertim ose syshë. Ndërsa zona ka qenë plotësisht krejt forcat serbe, dhe une mundë këtu ose me një rast tjetër, i ki dokumente sekrete, dhe me thonë, prej general shtabit, dhe me thonë, që janë këtu të ushtrisë Jugoslave, kur e parafrazojnë, dhe me thonë, në mënyrë të sakt dhe japin urdhne se këtë njësit me emën të ullëheqëra nga ish oficieri Tahir Zemaj të sulmohen, sepse aty janë të koncentruara forcat të përgatitur ushtarake. Këta tjertë nuk përmendën hiqë. Përveç misafirit tëftuar në DPT, nuk mungon as satira me bisedat e politikanëve. Pa këto që ti kemi prekt milion që në harru.